A janë të gjitha partitë politike në të njëjtën problematik, apo lupa është vetëm për partitë pushtet? Jo. Të gjitha partitë politike kanë problematikat për katë sësa i përket raportimit financiar. Nëse do fokusohemi gjithmonë tek pjesa që ato marrin ligjërisht dhe deklarojnë ligjërisht, pjesa tjetër kanë përshtypjen që nuk është diçka... Mund ta thoni këtë, më vjen keq, si kanë të gjitha partitë politike. Ndërkohë nga raporti, disa parti dolën me, do të themi, me ta shohim pak me mos shkëndrim sipas ligjit. Zgjedhjeve të fundit rekomandimet që kanë bërë ose BOD për financimin e partisë. Kur të më lejoni ta sqaroj pak më tutje, ndoshta ishte ideja e lupës në të cilën vendosen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve partitë politike. Dhe të gjitha shikohen njësoj, pa diskutim. Qoftë nga aktorët e jashtëm, qoftë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Po mirë, lëm KQZ-n, po themi kriku, me çfarë ka vërejtur tani? Jemi një javë para nisjes fushatës elektorale. A keni parë ju që të gjitha partitë politike po kanë filluar fushatën elektorale dhe vështirë që do të kenë mundësi të bëjnë transparencë për mënyrën se si financojnë, le të themi, edhe këtë fushatën e tërthort që bëjnë në përjetë sociale, se aty mënyrat për të bërë fushat janë nga më kreative. Po, se si do ato deklarohen, në KQZ kjo është për të parë pasi procesi zgjedhor të përfundoj. Në këtë moment vërehet që ka shpenzime, ka kandidatë të cilët kryejnë takime me shpenzime të caktuara, ka shpenzime në rjetet sociale, të cilat gjithashtu i monitorojmë. Ajo që në këtë periudhë është më e rëndësishme është përdorimi burimeve shtetërore, që është një hallk tjetër të cilën ne jemi duke monitoruar. Sa i përket financimit, pavarësisht se kemi kërkuar me zë shumë të lartë ne si aktor të shoqërisë civile që këto shpenzime të partive politike të bohen publike përpara fillimit të fushatës edhe përpara ditës së zgjedhjeve në mënyrë që qytetarët të kenë panoramë shumë të qartë në momentin që shkojnë për të votuar, diçka e tillë nuk është pranuar nga partitë politike. Jemi në momentin që ato do duhet të bëjnë vetë deklarimin 60 ditë pas shpalljes rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Çka do të thonë shkon gati 4 muaj pas ditës së zgjedhjeve procesi i vetë deklarimit. Të vetët mekanizma që kemi aktualisht ligjor janë auditimi dhe monitorimi. Monitorimi ndodh përpara ditës së zgjedhjeve, auditimi ndodh pasi partitë kanë dorëzuar raportin e vetë deklarimit. Të gjitha mekanizmat e tjera, para që mund të hynë në parti dhe që dukshëm mund të kenë hyrë nga sa kemi dëgjuar në përmedia apo të gjithë artikulimet e vetë partive politike, nuk mundet që t'i fusim në rjetën ligjore. Nuk mundet që KQZ-ja të bëhet të ketë kaq shumë superfuqi sa të shkojë dhe të gjejë gavin këto para të cilat nuk janë të deklaruara. Në këtë pikë do duhet institucionet të tjera lizbatuese në momentin e marrjes së një indicie të caktuar të nisin hetimet përkatëse administrative. Sa i përket kostove, për shembull të vitin 2021, kujtoj që e gjithë fushata elektorale rreth 20 partive politike që kanë deklaruar shpenzime ka qenë diku tek 296 milion lekë të reja. 12 parti. 296 milion lekë të reja. Po, ka kushtuar fushata elektorale e deklaruar e partive politike dhe kantidatëve për zgjedhjet e vitit 2021. Por sikurse ju përmenda pak më herët, ajo që ndoshta u quaj dhe fushat nga palë të treta, po për ne është fushat hije, sepse janë të identifikuar personat që qëndrojnë pas këtyre faqeve. Dhe janë të njëjtët individ në 4 faqe që kanë shpenzuar e $30.000. Vetëm një element i cili mund të verifikohet nga ne si aktor të jashtëm, është i pa deklaruar as dikundi dhe nuk dihet as burimi i këtyre të ardhurave dhe as të gjitha elementet e tjera se si... Dhe keni fjallën për këto fushat, për monitorimin që ju po bënin tani? E kam fjallën për fushatën zgjedhore të zgjedhjeve të vitit 2021. Okay, për 2021.